Ora ti mbaron te faza e parë. Tani gjithë ky segment është faza e dytë. Që ka filluar puna e sistemimit dhe zgjerimit të shtratit. Zgjerimit të shtratit të lumit që bëhet gati për betonimin e shtratit dhe të skarpateve. Është parashikuar që shtrati i lumit jetë me beton për të pasur qëndrueshmëri, sepse mos ketë probleme me shkarjen e derave. Dërsa skarpatet e para janë të mur guri dekorativ, edhe pjesa tjetër e trotuareve lartë është parashikuar prapë me gur dekorativ, me ndërqime dhe gjithë, të shkon deri te ura e sheqit poshtë. Në ky segment që jemi duke punuar është rreth 2 km, që do rehabilitohet komplet qanica në parametrat e segmentit të parë. Si shkënuam tek qendra, me gjithë ato, me dy shqipitore të vogla 2 metra poshtë edhe me trotuarët 5 metrosh lartë, me gull dekorativ, me gjitha me ndryqime i gjelbrim. Kjo... A që një pisë lakë që qatë jo, tendë, dhe të kjo është një... Kjo me reshjet, që kishin, dje, që nga qendra qytetit, të i këtu, do ishte ujë në katet e dyta të shpive. Këto shpitrinin ujë gjitha. Rinë gjitha në ujë. Edhe ku bilte gjamisa, se këtu nga qenë dhe fusht, ka rinë dhe vende ujë 2 metra, komplet imbulion. Po, rinë ka dytë këta gjithë. Po, ka dytë gjithë. Dhe pastaj... Tu kemi parashikuar një urë të re komplet. Tjetra, ike e ujët ishte me ditë. Po. Dhe e fjallë, tu shkuj me një vete, na doni muajt me një vete, në dini nga shlojë me orendi, me shpi, me tjitha. Dhe s'ndodhe njerë, se ndodhe njerë mirë, po ndodhe 3, 4, 5 herë në vitë. Të gjanica s'ishte vetëm rreshit e deshvet, e njësa gjdo shi që binte, vap, i fustet gjithë me këmë të shpive në ujë. Realisht e shpive kolosale, besoj këtë javë kemi formë me Ministrinë e Mbrojtjes, do vire parti gjenjën, do shmontoj urën këtu, këtë urën Bejli që është, dhe këtu do filloj me njerë ndërtimi shpatullave të urës së re që është parashikuar, është urë dhe mirë, me gjërë, me standardet plota, komplet. Edhe do i shërbej gjithë zonës këtu. Edhe do të fillojmë dhe urën e Darzelit. Po, dhe urën e Darzelit, projekti është gati. Edhe aty është një urë Bejli që ne e vumë para 3 vitesh me përmbytje që ndodhe. Ta një ka ardhë të, edhe aty projekti është shumë një. është një urë me standarde, e sigur të është me pilota deri në 18 metra fen. Kujtë është super e garantuar. Kjo është vizit për kujtimore. Në një ditë që mund të ishte 9 janar 2013 dhe do kishte qenë këtu për të ardhur me barkë komplet. Ndërkohë që urdhëro. Shenjat e ujit akoma, këtu deri ku vjen uji. Urdhëro. Do të thonë atje tek ajo godinë. Aty ku është viza me Suvas Bar dhe pjesës poshtme ishte niveli ujit. Ishte niveli ujit dhe shiko që i ka për uj asaj pjesë. Kur do tani? Pjeri që duam. Ndërko kjo pjesa këtu akoma nuk ka përfunduar. Këtë dalë VKM-ja për bërë këto shpronësimet, janë disa shpronësime këtu komplet. Të janë shpronësimet e Shaban Memis, që... Po, legalizime. Që po, që ndërtonin pa leje këta demokratët e fjerit, edhe Shabani u jepte vullat si në tokën e babës, edhe këtu tashti paguan populli për t'i larguar, për gjitha të... Kjo është ligje dhe së shbërë për ta, në fakt, është bërë për gjithë shqiptarët, që kanë hedhur investimet e tyre në për tokat e Xhanuna të Shabës. Shumë shumë. Po kjo se ka marr formë gjithë tash, edhe këtë e bën ku betonin e kanë bërë që ndapa. Që punë kanë bërë është perfekt. Tash ngjelen që nga pranvera do fillojnë punën për dreshën skarpatet, në atë pagje e gurit, siç kemi vënë ato. Bëhet natyrale. Bëhet natyrale, lidhet me atë. Të bjen pruri, se ka pruri në shumë të bjene dhe gjaj dhe rrëtë. Të të bjene të pruri, se është sistemërë. Dhe të përfëndojnë të ashtë një aksion të matë, për ta mbjellë gjithë skarpatës, se të ashtë ka përvërë të rrëtë.
që quaj Hotel Shkëlzeni. Hoteli, po, hoteli matë, me 6 kare. Hotel Shkëlzeni, po. Me 6 kare, plus të tjera, e tjera, pa po. Po që... Kjo e gjithë të historie. Dhe kjo, të gjithë të pjesa e shkallëve këtura shqe. Kjo është të gjitha kodit pjesë në praun tjetër. Ka në moment që zbardhe dhe ashtë i vëgën maja dhe fillojnë shkallësilët, fillojnë puna dhe se vetëm kjo ka ngemë në gjithë fazën e parë të projekte. Të gjithë kjo është talarja që është këtu dhe kodit pjesë dhe në praun tjetër. O, bëhet si binyaka. Me fëmijë, me familjar, me gjitha, ullu, lozën. Ky sheshi është bërë një shesh fantastik, shumë social, edhe tani për vitrinë, me gjithë e kishtën e pandemisë, fillon të godha atmosferë për qytetin. Edhe po është ka gjithë parkimi, po? Po. Parkimi tani fillon shfrytëzimin, po, po, nuk ka. Se kemi marrë ende ndërzim, është mbyllur sinjalistika. Gjithë edhe problemi në parkimit në gjithë pjesën e qendrës, dhe çliroj godha gjithë ka. Super parking, ne? Edhe i gjitha të zjarin? Po, të zjarin. Në parme, pa mbaruar si një rëstipa. Në si. Super është shumë. Të vitët i këni bërë blu që të parkojë Partia Demokratike këtë poshë. Këtë i bërë nuk ka ku parkojë. Ku gjithë kohës poshë, nën vetë. Po ka që janë ata të gjithë, të më gjithën të gjithë. Nën tokë gjithë kohës. Hajde si kemi gjamë dhe ata, po. Vashë, vashë. Gjuri. Kytë e parkinë publikë, në rinjë. Bashkisë. Dhe të ardhërë dhe i majë bashkia. Dhe të ardhërë dhe i majë bashkia. Dhe i fatë shumë të ashtë shumë simbolike, se... Me sistem elektronik. Po, me sistem elektronik. Do i prokurojnë të ashtë ato. Edhe në hyrje dhe në takë. Po, mos e ka dhe lini të punë me biletat e dera, fruve. Në ato që jasën konat e dera. Në 9 janar 2013, po të ishim brapa në histori, sot tani do ishim këtu me kamerdare. Me kamerdare, po. Si jeni, shumë, një?